Mirëmëngjes nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Takojmë së bashku në këtë ditë të premte datë 2 shkurt për të qëndruar në transmetim direkt deri në orën 9. Cilat janë temat kryesore që ne do diskutojmë sot dhe cilët janë të ftuarit që do të jenë me ne në studio, e mësojmë tani. Në emisionin 7:05 do të ndiqni. Oshe shtyn dhe me 2 muaj procesin e regjistrimit, por çfarë duhet të dinë qytetarët dhe pse duhet të nxitojnë? Në studio me Elton Sevranin. Reforma deregulatore si avantazhe dhe lehtësira, ku përqendrohet dhe ku nis të zbatohet. Në studio me Plumba Beshin, drejtori politikave në Ministrinë e Mjedisit. Reload është një mundësi që vjen për 10 bashki të vogla, me mbështetjen e UNDP-s për të demokratizuar sadopak jetën në këto zona. Në studio me Eglantina Gollaj. Ballkani i përgjakur ndër shekuj dhe integrimi i pritshëm në BE dhe roli historik i Austrisë, me historianin Karl Kazer dhe Enrika Papën nga Fakulteti i Histori Filologjisë. Kamera e Tring sjell dëshmi rrënqese të dëshmitarëve të burgut të grave të Kosovës së Lushnjës për vuajtjet në periudhën e diktaturës. Aktivitetet kulturore në Maqedoni, sidomos në trevat shqipfolse, por edhe aktualiteti atje, në lidhje direkte me Alsat Maqedoni. Do të ndjekim siglën dhe rikthehemi në studio me titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme e premte 2 shkurt. Pranga në mesnat, afera $54 milion, arrestohet drejtori i LSI-s. Ish drejtori i rrugëve është ndaluar në polici pas kallëzimit të ministrit Gjiknurit. Dashamir Gjika akuzohet për $54 milion dëm për Tiranë Elbasan. Ky është krye artikulli i gazetës Panorama për ditën e sotme. Opozita bllokon foltoren e Kuvendit. Basha Nezar Seiti do fliste për Tahirjen. Reagon djali i ish kryeministrit Shkëlzen Berisha në prokurori zbardhet dëshmia. Sadia Golli rëfen në grindjen me dritërojnë pengu që do të marrë me vete. Gjufi flet për 12 miljet e Kocias, një kock për nacionalistët grek. Rama marrëveshje e re për detin me Greqinë, si do të zgjidhet çështja Çame. Kocias, budallai apo i mençuri që hodhi gurin e 12 miljeve nga mentor Nazarko. Viti i parë Trump, rritje e sigurisë europiane nga Arjan Starova. Perspektiva e BE-s tër Ballkani perëndimor nga Leonida Mërtiri. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Shkojmë te shekulli. Zgjidhja PD po e trahton përsëri kauzën e zgjedhjeve të lira. Reagimi i kryetarit të partisë Zgjidhja për pazaret mes PS-s dhe PD-s për reformën zgjedhore. Apeli që të organizohet një tryezë gjerë ku të jenë të pranishme edhe partitë e tjera dhe mbikëqyrësit e OSBE Odir. Padia për abuzimin €50 milion arrestohet ish drejtori i rrugëve. Dashamir Gjika u prangos gati 6 javë pas akuzës së bërë nga ministri Gjiknuri për rrugën Tiranë Elbasan. Zbulimet e auditit për fatura të fryera dhe punimet të pakryera dhe dosja që u dërgua në zyrë Arta Markut. 2 belgë dëshmi tronditse për vrasjen e shokut shqiptar. Vrasja e shqiptarit pas fitimeve të shumta të një parcele droge. Mesazhe dhe dëshmitë e 2 vrasësve. Masakruan me hanxhar në Bruksel studentin 22 vjeçar Giuliano Brahim Lari, zbulohet krimi. Drama greke, Medea bën bashk 3 breza artistësh, eksperiencat e Roza Anagnostit, Viktor Zhustit dhe Alfred Trebickës me regjisorin grek. Fermerët e Çermos, këtu ka mbaruar çdo gjë, shtetin e ka braktisur. Gjykata Lënëburg nën kryetarin e Bashkisë Dibër në kërkim shoku i tij. Dëshmia, vrasja e Devi Kasmit, Mario Meshini mohon lidhjet me ngjarjen. Abdurrahim Ashiku, çamët e Dibrës, pronat dhe shkopi i bejsbollit. Koment nga Koço Kogdhima, shitësit e vendit do të kenë fatin e Esat pas Toptanit. Shekulli shëndet, këshillat për nënat e ardhshme përpara shtatzanisë. Elton Peçi flet për kujdesin shëndetësor prekoncepsional. Migena Qato, infeksioni rrezikshëm i zorrëve, simptomat dhe trajtimi, lulëzim çela, urgjencat kardiake dhe shenjat janë këto titujt kryesor të gazetës Shekulli për ditën e sotme. Ndalemi tashmë te gazeta shqiptare. Pakti detar Xhufi Kocias u hodhi një koc grekëve. 12 miljet Athinës ja jep konventa Rama të jetë i matur. Është mirë me qenë shqiptar nga Desada Metaj. Ka dërsida gjeopolitike të botrorit 2018 nga Sali Metani. Lulzim Basha, Rama s'merr vesh nga shteti, qëndron në pushtet sepse ne jemi indiferent. Kreu i PD-s nxjerr dokumentarin se Itej do tregonte sa para mori Tahiri. Një jetë në rrugën e Zotit, presidenti Ilir Meta dekoron Sulejman Rexhepin. Ja rregullat e reja të maturës, afatet e plotësimit të formularit A1 dhe A1Z.
Kryeministri, çështja çame, çështje e të drejtave të njeriut. Ambasada e SBA si të aplikoni për bashkimin familjar. Përse KLSH nuk mund të auditoj armon e keni në brendësi të gazetës shqiptare për ditën e sotme. Këtë, si duket është diçka me pagesë. Normal. Kanë sa të duash. Shqiptarja.com, Shkëlqen Berisha në prokurori fshihet në makinën e patozit. Djali ish kryeministrit u largua me një BMW në pronësi të ish deputetit të PD-s, është thirrur në lidhje me privatizimin e OSSH-s nga kompania CEZ, reagon Shkëlqen Berisha, ja dëshmia ime në prokurori. Arrestohet Dashamir Gjika, ish drejtori i rëndësishëm i LSI-s, prokuroria e Elbasanit vë në pranë nga 11 persona në punës dhe biznesmen. Skandali, 2 zyrtar të lartë të PD-s, shermet moshuarin. Bisedimet ja marrëveshje para me Greqinë përfitojnë mira shqiptar. Pakti i parë jep fund kthimit të shqiptarëve në kufi, marrëveshje e dytë për rindërtimin e vijës kufitare toksore mes dy vendeve. Sherri në kuvend, PD-LSI bllokojnë parlamentin, përjashtohet Edmond Spao. Basha, Kriminel, Ruçi, Halabak, mos prek gardën. Deputetët e PD-s bllokojnë edhe derën e kuvendit, Rama anullon fjalën. Historitë korruptive të zyrtarit të UEFA-s që erdhi në Tiranë për Armando Dukën. Kush është Grigori Surkis, zëvendës presidenti UEFA-s nga Ukraina, që është refuzuar viza nga SBA e akuzohet për korrupsion me fondet e UEFA-s, janë këto titujt kryesor të gazetës shqiptarja.com për ditën e sotme 2 shkurt. Dalemi tashmë tek dita intervista e Edi Rama, e vërteta e 12 miljeve. Kryeministri rrëfen negociatat me Greqinë për detin, çamët, ligjin e luftës dhe varet e ushtarëve grek. Rama është loj shahu. A është hequr nga negociatat çështja çame? Pse Kocias është korrekt kur përmend 12 milje detare, të cilët janë vijat e kuqe të palës shqiptare? A është përjashtuar presidenti nga negociatat dhe cili është halli real i opozitës? Apo kthehet deti në një kaos për të bllokuar reformën në drejtësi? Është kjo intervistë në faqen 2 dhe 3 e zbardhur, por më pas do të keni mundësi ta ndiqni kronikën edhe në emisionin 7:05. Skandali, 2 drejtues të PD-s rrahin të moshuarin para kuvendit, përplasja fizike erdhi pas hyerjeve mes palëve, reagon Fatbart Kadilli dhe Eno Bozdo, na quajti deputet hajdut. Opozita bllokon seancën në kuvend, Ruçi përjashton Spahën. Mblidhni lopët e çmendura se këtë herë nuk ka tradhtar. Shkëlqen Berisha në prokurori për skandalin e CEZ. Në shtëpinë 200 vjeçare të Aleksandër Mojsiut nga Mojkomzeqo. Këto janë titujt kryesor të gazetës Dita për sot. Tani do të ndjekim të përmbledhur të thëniet kryesore të Edi Ramës mbrëm në Real Story në Vizion Plus. Mund t'i siguroj të gjithë se çka po ndodh është hymni më solemn i marrëzisë pseudopatriotike. Është një marrëzi e bazuar tek fakti që jo vetëm ka ignorancë të madhe, por ka dhe një nevojë të madhe për t'u kapur mbas një fjale e cila është korrekte, ajo e ministrit jashtëm grek, dhe për të ngritur një furtunë në kushtet kur lepuri i frikës fle gjet, fle tek reforma drejtësi, fle tek vetingu. Greqia ishte e lumtur me marrëveshjen e 2009-s, e cila, sipas gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, është antikushtetuese, e përkthyer me fjalën e duhur të fjalorit ditëve sotme, është tradhti. E hapëm ne. Greqia për 3 vite me radhë i iku kërkesës që të ulemi në tryezë, jo për të korrigjuar marrëveshjen e 2009-s, po për një marrëveshje të re. 12 miljet janë parim ndërkombëtar, janë edhe në marrëveshjen aktuale, kanë qenë edhe më parë të regjistruara nga Shqipëria në OKB në vitin 1990, dhe ministri grek është korrekt. Po i them gjithë shqiptarëve dhe pastaj vëre, marrëveshja e re, jo marrëveshja e korrigjuar, e re. Do të jetë për Shqipërinë shumë më mirë se sa marrëveshja antikushtetuese. Dhe marrëveshja e re do të jetë e bazuar katërcipërisht në kornizën
e përcaktuar nga gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë. Kush e hapi çështjen çame? E hapi Greqia? Apo e hapëm ne? E futëm në programin ton qeverisës në 2013 e para qeveria e Shqipërisë dhe sot e diskutojmë tryez. Me një nuancë. Greqia thot nuk njoh çështje çame dhe ka një arsye, sepse për Greqinë çështje çame do të thot pretendim territorial në tokën e Republikës Greqisë. Kemi ne pretendime territoriale mbi Greqinë? Në asnjë mënyrë, jo. Ishte Edi Rama mbrëm në Real Story në Vizion Plus. Tema: Shkëlqen Berisha trazon parlamentin, fletëthirja nga prokuroria tensionon PD-n. Prifti ortodoks që luftoi me kobure dhe dyfek kundër Greqisë për kufirin shqiptar, e vran dhe i pren kokën si trofe. Pëllumb Gjufi, e vërteta e faljes së detit Greqisë. Antena brenda familjes, Eno me 2N shpjegon pse rran qytetarin tek pedonalja. Lulzim, nuk mundet Rama duke bërë cubi në kuvend. Mero Baze, hecet e vegjël një gur në qafën e tregut të lirë të energjisë. E shkatrove Partinë Demokratike o Lulzim Basha. Nga Artura Jazi, Panajot Barka, sa i vërtet është sinqeriteti i Tiranës në dialogun me Athinën. Artan Fuga, kësaj loje i ka dalë çdo lloj boje, ka kufi me çdo gjë, nuk ja vlen më. Janë këto titujt kryesor të temës për ditën e sotme, natyrisht keni edhe këtë përse KLSH-ja nuk mund të auditojë Armon. Dalemi tashmë te Kumapo, çështja Çes merret në pyetje nga prokuroria. Shkëlqen Berisha, Rama së shpejti në burg. Djali i kryeministrit Berisha është thirrur për të dëshmuar mbrëm në prokurorinë e Tiranës në cilësinë e personit që deklaron në rrethana të dobishme. Shkëlqen Berisha është marrë në pyetje për rreth 30 minuta në lidhje me privatizimin e OSSH-s nga kompania Çes. Reagimi në Facebook, numërimi mbrapsht ka filluar dhe nuk do të jetë larg dita kur kryeprokurori dhe kryegjykatësi i përkohshëm do të lënë rehatinë Sarajeve të Surrelit për të ndarë fatin e dhomën me marionetat e zullumeve të tij. Lexonit plot në faqen 4. Tension në kuvend, kalon aeroporti Vlorës, rrëzohet lista për KLG-n dhe KLP-n. Hapat që duhet të ndërmarrë opozita përtej logjikës së protestës nga Ervisi Iljazaj. Facebooku t'i bëhet vonë vetëm për Facebookun. Strategjia e paqartë e zgjerimit të BE-s me Ballkanin Perëndimor. Basha në zerë se itaj u mor peng se do të tregonte sa para mori Tahiri. Pushteti Luiza Gjuvanit në teatr, lexoni plot në faqen 13. Të rrezikuarit janë të moshuar, trajtimi me dhe pa operacion, gurët e tëmthit. Studimi 6 muaj dietë mesdhetare, rrit shanset për shtatzanim. Ngërsh nga Bujar Kapexhiu, Rama ikna noeja, halle kjo dynja. Mire ka, halle duke ngjan. Telegraf. Tani, për gjithë të historinë që e goditën, e qelluan, e akuzuan, sot Telegrafi nuk e ka. Po të paralajmëroj arrestimin. Se ka? Nuk e ka arrestimin. Jo, po, unë mendoj se nuk e kanë marrë vesh. Ta kishin marrë vesh. Tani këto tjerët si e morën vesh? Dhe më, po, mirë varë. Dhe të mbyllur në 6 gazeta edhe kanë fjetur mendjen. Po. Telegraf, protestat dhe ndryshimet në SBA do ta kthejnë qeverinë në peshkun e madh. Por besi se do ta kesh nesër patjetër. Po patjetër me suplement madje. Nureddin Skrapari, tragedia e inteligjencës së naftës, inxhinier Bujar Leskaj, libër amaneti i inxhinierit dhe gjeologu të naftës dhe goditja e shkencëtarëve nga gjyqet e diktaturës. Presidenti i Republikës Ilir Meta deklaron se nuk ka më falje për personat që dënohen për dhunë në familje. Opozita e bashkuar, PD dhe LSI kërkojnë largimin e Ruçit nga drejtimi i kuvendit si përgjegjës për tensionimin e seancave. Aplikimi për vizat amerikane, zyra konsullore e SBA-s sqaron kërkesat për vizat turistike, udhëtimin me fëmijët, bashkimin familjar dhe lotarin, aplikimin me post dhe evitimi i intervistës. Gaço Veshi, sa herë më merr malli për të dhe jam i mërzitur shumë që ndroj pranë raftit të librave të tij në bibliotekën time një vit pa të madhin Dritroa Golli. Opinion, Ad Gjergj Fishta, mbreti i poetëve shqiptar. Urimi i Telegraf, Mozaik dhe Aktualitet, të gjithë arsimtarët që duan të përfitojnë shtesë rroge do t'i nënshtrohen një tjetër provimi. Zëvendës presidenti UEFA-s, ne kujdesemi për futbollin dhe nuk do lejojmë ndërhyrjen nga palët e treta. Mjekësi, ujë i ndotur, mbetjet industriale, produktet kozmetike dhe duhani, shkaktar për tumoret,
Janë këto titujt kryesor të Telegrafit për ditën e sotme. Do ndalemi tashmë tek 55 e përditshme e pavarur, Rama pazar me krimin, detin, aeroportin. Shën Aumi çështja e kufive të Shqipërisë nga Kastreu Dervishi. Berisha, aeroporti Habilaj, çfarë është mbi 20 milion euro shkon në xhepin e Edi Ramës. Po mire, ka ngritur goxha stekën, se mbi 20 milion euro, se mund të merrte edhe kështu për 200-300.000 euro. E dëgjon Berishën, thot aeroporti, Habilaj, çfarë është mbi 20 milion euro, thot shkon në xhepin e Ramës. Po tha doktori është e vërtet, po na ilumino pak çfarë. Ta the mund patjetër. Është puna se. Doktori thot, e konstatuan të gjithë shqiptarët të lidhur me krimin që mjeshtërisht për këtë popull quhet qeveri në një akt të pashëmbullt në historinë e parlamentit, përjashtoi kryetarin e grupit parlamentar për të krijuar një situatë në cilën të kaloj arbitrarisht ligjin e hajnisë më të madhe publike, aeroportin Habilaj, se kështu po e quaj, se po bëhet me një çmim absolutisht 5-6 herë më të madh se aeroporti Kuksit, tha lideri Berisha në fjalën e tij. Çdo shqiptar duhet ta di se çfarë është me 20 milion shkon në xhepat e Edi Ramës dhe individëve të tjerë që kanë lidhje vetëm me luksin dhe pasuritë e tyre të krimit. E bën këtë të paprecedent se janë të mbërthyer në një skandal të tmerrshëm. Edi Rama në shkelje të kushtetutës ka përzënë nga Shqipëria, ka ekstraduar personin kyç të bandës së Habilajve me urdhër të Tahirit vetëm 2 ditë pasi ai kishte shprehur vullnetin për të bërë dëshmitar i penduar i mbrojtur i drejtësisë. Mjaftoi ky lajm që ai të përzihej me lecka dhe të mbeteshin gjysmat e rrobave në qeli duke shkelur kushtetutën, ka thënë doktor Berisha. Vijojmë. Kreu i grupit të PD-s SPAO nuk ndalemi, vazhdojmë me protesta. Monika Kryemati, Rama nuk shpëton dot nga përfshirja e tij në trafikun e drogës. Falja e 12 miljeve greqisë e papranueshme jatë çfarë ndodh, flet Vladimir Beja, ish komandant i forcave detare. Shkup, Matthew Nimic, optimist për zgjidhjen e kontekstit të emrit, pasojë të nismës për fuqizimin e gjykatës së posaçme në Kosovë. Velia i 2.000 lekë administratës për mbjedhje pemësh. Basha, mafia qeveritare nëmbeu Nazer Seitajn për të mbyllur dosjen Tahiri. Këto janë titujt kryesorë të gazetës 55 e përditshme e pavarur. Gazeta Sot. Rama, e vërteta e marrëveshjes së detit, nuk i kemi falur as 1 centimetër territor Greqis, ata që akuzojnë kanë hallin e reformës, si shpëtojmë dot. Kaos në sallën e parlamentit, opozita bllokon mbi 2 orë foltoren, përjashtohet Edmond Spaho. Berisha merr frenat e opozitës, udhëzime Bashës dhe kryemadhit për degradimin e parlamentit, skenar për bllokimin e negociatave me BE-n. Dhe shoqërojnë me foton e bisedës kryemadhi Berisha në si është rradha 3/4? Aty te vendi ku ulet Berisha. Dokumentet e CIA-s, Rusia drejtonte ushtrinë shqiptare më 1952, ku do kishte këshilltar. Jasi Veriu luftonte regjimin komunist. SPAK dhe Byroja e Hetimit ngrihen në maj qershor. Masa ekstreme sigurie për prokurorët që do të arrestojnë politikanët, zbardhet programi i qeverisë. KLG dhe KLP të bllokuara nga kushtetuesja pa ndryshuar ligjin, nuk bëhet dot shkarkimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve. Drejtësia në ngërç. Majoranca rikthen debatin për arrestimin e deputetëve, fut në kalendarin e punimeve ndryshimin e rregullores, miratimi më 22 shkurt. Digjeti ç'është kjo, pse është në ngërç drejtësia me këtë punën e kushtetuesës? Pse është drejtësia në ngërç me këtë kushtetuesen? Me kushtetuesen sepse ka më pak antarë se ç'duhet kishte normalisht. Po për çfarë duhet? Si për çfarë duhet? Nëse ka ndonjë çështje të rëndësishme? Jo, këta thon, siç thon këtu. Që shkon kushtetuesen. Jo. KLG dhe KLP të bllokuara nga kushtetuesja pa ndryshuar ligjin, nuk bëhet dot shkarkimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve, drejtësia në ngërç. Le ta lexojmë mirë. Kuvendi i njëjtën tjetër do të votojë listën përfundimtare të antarëve të KLG-s dhe KLP-s. Me miratimin e kësaj liste do të mundësohet dhe ngritja përfundimtare e 2 institucioneve të drejtësisë, kryesisht Këshillit Lart Gjyqësor dhe Këshillit Lart Prokurorisë. Por edhe pse do të ngrihen 2 institucionet e para që do të japin dhe jetë krimit të SPAK-ut, këto 2 institucione nuk do të kenë mundësi të marrin vendime për shkarkimin apo emërimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, nëse PD dhe LSI nuk jep konsensusin në votimin e seancës plenare që do diskutohet për këtë çështje. Kjo për faktin se gjykata kushtetuese në muajin prill, duke pranuar pjesërisht kërkesën e PD-s për rrëzimin e ligjit të organeve të reja të drejtësisë, rrëzoi vetëm 5 nene. Më konkretisht, u cilësuan antikushtetues neni 5, neni 61, neni 103, neni 159 dhe neni 169.5. Nga këto 5 nene, 2 janë më të rëndësishmit, neni 61 dhe neni 159, pasi kanë të bëjnë me mbledhjet e KLG dhe KLP. Kështu,
Nëse nuk miratohet në seancë plenare, neni 61 që është kthyer nga kushtetuesja, KLG nuk do të mund të marrë dot vendime për sa i takon emërimeve dhe shkarkimeve të gjyqtarëve apo administratës gjyqësore, duke e futur drejtësinë në një tjetër ngërç. Mbledhja plenare e Këshillit të Lartë Gjyqësor ushtron kompetencat e mëposhtme, miraton akte në ligjore normative në zbatim të këtij ligji ose të ligjeve të tjera me efekt të përgjithshëm detyrues mbi të gjithë gjyqtarët, administratën gjyqësore, personat privat dhe organet publike. Miraton akte për rregullimin e procedurave të brendshme të Këshillit, emëron dhe ngren në detyrë gjyqtarët mbi propozimin e Komisionit të Zhvillimit të Karrierës, thuhet në nenin 61 për KLG-n. Ndërkohë, e njëjta gjë do të ndodhë dhe me KLP-n nëse nuk miratohet nenin 159. Ta do të gjejë një zgjidhje qeveria me këto që ka rrëzuar kushtetuesja. Duhet të ndryshojnë, çfarë bëhet? Nuk hyn dot ligji në fuqi. Se di. Duhet jurist për këtë punë. Statusi naftotari qeveria nxjerr aktet nënligjore brenda muajit prill për përfitimin e pensionit, jurist nga këta të politikës se nga dashuria në urrëtie dhe në nkrismat e çizmeve, e dija që do e humbisje bastin zoti Donald Lu dhe natyrisht kjo gjëja e Armos. Janë këto titujt kryesorë të gazetës sot. Ndalemi te koha jon. Kryeministri Rama kërcënohet me jetë. Koço Kogdima kërcënon shefin e qeverisë për fatin e Esat Pash Toptanit, i cili u vra nga Avni Rustemi. Shpresohet se Kogdima si patrioti flak të mos miklohet personalisht nga akti i Avni Rustemit, por të përdor luftën politike. Qytetarët dhe shoqëria civile protestojnë para kryeministrisë kundër shitjes së detit. Kaos në kuvent, sher, fyeri dhe akuza mes opozitës dhe PS-s. Monika Kryemadhi, protestat nuk do të ndalen. Edi Rama, deklaratat e Kocias për marrëveshjen tetare janë korrekte. Meta nuk do të trajtojë më falje të dënimit, asnjë person të dënuar për dhunë në familje. Edhe këtë të njëjtë të pa ekspozuarit në Top Channel ishte më i shikuari. Erdhi dita që të bëj shkrime në gazeta për të bindur veten që ne shihemi. Ja si puna kësaj Armos, ja. Finos, jam kandidati Olsi Ramës, po mos ishin asinkron do shta do shieshin. Finos, jam kandidati Olsi Ramës, Duka nuk ka bërë asgjë për futbollin. Përse KLSH nuk mund të auditoj Armon, këto ishin titujt kryesor të gazetës Koha jon për ditën e sotme. Dgjoj, me dy fjalë. Pse nuk mund të auditoj KLSH Armon? Mund të na thuash pak vetëm? Tani këta kanë paguar Noli për të dalë nëpër gazeta. Po na kishin paguar dhe ne për këtë reklamën e kisha lexuar. Se ata të tjerët nuk e kanë lënë më mangut, po ndonjë kështu, ndonjë kokë, kush e ka bërë një herë? Po KLSH kush mund ta bëj tjetër? Mendova se ka bërë zoti Leskaj, mos është nga ato që shkruan zoti. Po zoti Leskaj është kreu i institucionit. Jo, po dakor, po mos është kështu me firmën e tij në kuptimin. Po ta lexoj unë se unë s'e kam problem. KLSH mbështetur në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë në 163.c dhe në ligjin numër 154/2014 datë 27/11/2014 për organizimin dhe funksionimin e kontrollit të lartë të shtetit në 10 kompetenca.e në përputhje me funksionin e tij ka për kompetencë dhe kontroll, auditimin e përdorimit, administrimit të fondeve dhe pronës publike apo shtetërore, si dhe mbrojtjen e interesave ekonomike dhe financiare të shtetit të persona juridik, në të cilët shteti ka marrë më shumë se gjysmën e aksioneve ose kur huat kredi dhe detyrimet e tyre garantohen nga shteti. Për më tepër lexohen Oli se e kanë gjithë gazetat. Po këtë ka gjë dimne që shteti s'ka shumicë në aksioneve aty, s'ka ç'i bën ti se ka privati tash se na çuditën. Për këtë paguajnë se këta me paratë kujt paguajnë këta të KLSH-s? Ata kanë një fond të caktuar për mediat, kështu që janë shumë në rregull. Për të informuar publikun. Po ja, janë tonat to. Po tonat janë për shumë institucione, po interesi dhe informimi publikut është shumë i rëndësishëm. Kështu që ata janë rregull. Bravo KLSH-ja, integrimi rilindja ka frikë nga fjala në kuvent. Kryemadhi asgjë nuk mund ta shpëtojë Ramën dhe qeverinë e tij të kukullave. Kryetaria e LSI-s, kjo qeveri nuk mund të shpëtojë nga llogaridhënia për përfshirjen e saj në trafikun e drogës dhe bërjen njësh me krimin e organizuar. Rilindja është thjesht një grup kriminalësh, është titulli kryesor i integrimit. Më poshtë, Kedi Mehmetaj, kryeministri nuk dëgjon dot të vërtetat që thot opozita, jemi të vendosur ta ndalim. Flojda Kërpaçi, propozuam libra falas për nxënësin nga klasa e parë deri në të 9-ën, qeveria e krimit votoi kundër. Prononcimi i kryetarit të grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Vasili, krimi ka emëruar edhe kryeministrin e tij tërësisht kuisling, tradhtar të interesave të vendit dhe të qytetarëve. Aktiviteti, presidenti i Republikës, Meta nuk do të trajtoj me fajle të dënimit asnjë person të dënuar për dhunë në familje. Shkollat jashtë standardeve, KLSH, probleme me ngrohjen, për masat, amortizimin e mobilimin për
prej aferave korruptive. Indeksi i riskut BMI Fitch, rreziqet ekonomike dhe politike në Shqipëri të larta, renditemi të parafundit në rajon, janë këto titujt kryesor të integrimit. Dalim tashmë me gazetat e sportit, e nisim me Sport Express, supermarketi superiore, flamurtarit e kuksit top, Partizani kanë tjeri për hershëm. Marini, kampionati po rritet a bajza e lëvizja më mirë. Debati zhurmshëm duka Ministria e Kriminal në zgjedhje. Fino, ka pasur abuzime, duhet fryme re. Futbolli në botën e çuditërave, 2.1 miliard shpenzime në treg. Ali Mema, një legjend me pension minimal, 75 vjetori lindjes. Kaos total, përse nuk ka datë për zgjedhjet në peshngritje. Këto janë titujt kryesor të gazetës Sport Express për ditën e sotme. Panorama Sport, pra paskena me Albi Allën, Kuksi humbi 250.000 euro. Lojtari ishte një hap larg Beneventos në Serie A, akordi u prish në mesnat. Trajneri italianëve dinte më ngjerash, ndroi mendje në fund. Po informohu trajneri më shumë çik. Çani kthehet në formë, Partizani bën gati ndryshimet, gara për FSHF-n akuza për kriminal dhe kërcënime me burg, ja kush e fitoi debatin Duka Fino. Skënderbeu konfirmohet shifra 200.000 euro për Abazajn, James premton titullin. Ndërkombëtarët, zëvendës presidenti UEFA-s, mesazh për zgjedhjet, nuk tolerojmë ndërhyrje. Vllaznia atësinës i japin duart me stil, klubi shfrytëzon shkeljen e lejes së punës për lojtarin dhe prish kontratën. Legionarët Alkanjari u stërvita me lektemia, por lushnja nuk më federoi. Të tjerë tituj, Kupa e Mbretit, do të ndjekim pas pak golin e vetëm të Barcelonës, Barça fiton të parën, Suarez kafshon, Inter i Icardi vish kriset me vandën, Spalletti ndron skem. Juventus zonja Pakra, Bernardeschi 3 muaj jashtë, Angli Conte del hapur, Chelsea gati të më shkarkoj, Bayern Muniut hëne si Dieg Riberin, Robben ka ende shpresë, janë këto titujt kryesor të Panorama Sport për ditën e sotme. Ishin këto titujt kryesor të gazetave për këtë ditë të premte datë 2 shkurt. Ne do të ndalemi tek një material që është përgatitur nga Tring në burgun e grave, ish burgun e grave të Kosovës së Lushnjës, që sot është një burg normal, i të dënuarve normal, për një takim me dëshmitar okular të atyre korave në lidhje me vuajtjet që kryesisht gratë kanë pësuar në këtë burg në në periudhën e diktaturës. I vendosur mes kodrave të ulta të Myzeqes dhe tokave buqësore në Kosovë të Lushnjës, ish burgu i grave në kohën e komunizmit, i parë nga lart, sot ka pothuajse të njëjtën strukturë. I ndarë në 2 pallate, dhoma izolimi dhe territore të vogla i rimi, pamja e sotme e tij është shumë pranë memorjes së para 90-s. Pas rekonstruksionit në vitin 1996, në ambientet e burgut u krijuan dhoma të vogla për të burgosurat, duke ndryshuar disa nga funksionet e godinave. Sot ky është një burg për burra, por historia e tij e pandërprer ka bërë që memoria e diktaturës të jetë më e gjallë se në çdo institucion tjetër dënimi. Banorët e zonës së Lushnjës e njohin mirë këtë hije persekutimi që diktatura lëshonte në Myzeqen e mbushur me të internuar dhe të burgosur. Prej kujtimeve të forta që sot kanë të dënuarat ende gjallë, e mbi të gjitha autenticiteti patjetërsuar i mjaft ambienteve të burgut, ka bërë që ky institucion persekutimi e dënimi politik për gratë e dënuara me agitacione propagandë të jetë në qendër të një iniciative që kryetarja e autoritetit për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit, zonja Genta Sula, synon të ndërmarrë mbi memoristikën e krimeve të komunizmit në vendin tonë. Ne po shikojmë mundësinë për të treguar të historitë dhe për ta përdorur këtë objekt në mënyra të ndryshme, qoftë një muze i hapur, qoftë për të përdorur pjesë të këtij për të muzealizuar një ditë. Prandaj kemi ardhur me vlerësuar, fol me ju, me pa ambientet, dhe bisedu me njëri tjetrin, ku si ekip që jemi, dhe të shohim si mund të... Çdo gjë e keni në dispozicion. E shoqëruar nga familjar të viktimave të diktaturës, psikolog, specialist muzeal, zonja Sula ka realizuar një vizitë njohëse në një ndër institucionet e rralla që dëshmon më së miri aktet persekutuese të shtetit komunist. Vizita e saj përfshiu në mënyrë të detajuar gjithë ambientet e burgut, i cili prej vitit 1986 e deri sot kryen funksionin si një burg për burra.
I ndërtuar në vitin 1976, burgu i diktaturës u destinua për gratë që deri në atë moment vuanin dënimet e tyre në burgun e Burrelit. Në Shqipëri kanë qenë rreth 800 gratë të burgosura politike, ku shumica e tyre vuajtën dënimin në këtë burg. Ish gardiania e burgut, atëherë 20 vjeç, Tajibe Pire, është një ndër dëshmitë e para që pranon të tregoj mbi të burgosurat politike të huaja dhe shqiptare në këtë institucion. Të huajat ishin jo me një shkollë të lartë, por me disa shkolla të larta. Po përveç ruseve? Kishim edhe italiane, kishim rumune, kishim një franceze, Çeke, polake. kishim dhe polake. Pjesa e më madhe të dënuarve që ishin për politik, kishin tjetër kulturë. Silleshin shumë ndryshe, këto të huaja gjithashtu. Sa vite dënim kishin, afërsisht? Deri 25 vjet. Kishin, a? Po. E në përgjithësi këto kishin dënime për agitacion propaganda. Të gjitha të dënuarat pothuajse i përfshishin në këtë akuzë. Format e ndëshkimit lejoshin thyerje, një diskriminim para shoqeve, deri dhe në izolim. 24 orë, 3 ditë, 15 deri në 1 muaj. Po si meny ushqimore? Meny ushqimore kishte ndryshe ishte punës, ndryshe ishte papmosisë. Normat e ushqimit ishin më pak këto kalorit, si mishi që ishin këto në një qumsh, në një vezë. Menin këto qumshin dhe vezën nga ndonjëherë menin vetëm të dënuarat që kishin raport mjekësor. Çdo gjë ka qenë e menduar mirë. Gratë që do të vuanin dënimin këtu, në fakt ishin njëkohësisht dhe skllave pune. Ja si i kujton ato një ish i internuar në këtë zonë. Ne i shifnim nga fshati tjetër ku ne kemi qenë të internuar. Gjatë kohës që ne punonim ballë për ballë me kodrat që ishin të Kosovës. Unë kam qenë dragot të Dumres. Ne nuk i shikonim nga afër burgosurit, po i shikonim nga larg. Dhe burgosurit ishin femra që visheshin me të bardha. Dhe fatkeqësisht ne nuk i quonim burgosur dhe qenie njerëzore, por i quonim pul bardha, sepse nga larg dukeshin si pika të bardha, dhe kështu i personifikonin. Ato punonin gjithë ditën? Ato punonin gjithë ditën, bënin kilometra rrugë në kam, sepse kodrat janë shumë larg këtu, vendet e punës ishin shumë larg, dhe bënin punë të rëndonta bujqësore, që nga hapjet e tokave të reja, mbjellje, prashitje, e të ndryshme. Në çmosh ke qenë vetë aty? Unë vetë kam qenë, domethënë moshën 16 vjeç, 18 vjeç, punoja në fermë në krahun tjetër, bashkë me shokët e mi që Për kryetaren e autoritetit për informimin mbi dokumentet e ish-sigurimit të shtetit, zonjën Genta Sula, kjo vizitë dhe kontakti i parë me këtë institucion është vetëm nisja e një procesi të gjatë për ndërtimin e një rrjeti muzeal mbi kujtesën kolektive. Kam ardhur këtu sot bashkë me një pjesë të ekipit tonë të autoritetit për informim mbi dosjet e ish-sigurimit të shtetit, në zbatim të planit tonë të kërkimit shkencor dhe rishqyrtimit të historisë, ato që ka të bëjë me historitë e përndjekjes politike mbi gratë. Ky burg ka qenë një ndër burgjet që prej viteve 76 deri në 87 ka shërbyer për gratë, që kanë qenë një pjesë e tyre të përndjekura politike. Spikat fakti që rreth 800 sa gra në Shqipëri kanë bërë burg politik, pra janë akuzuar si armike të shtetit, dhe një pjesë e tyre kanë qenë dhe gra të huaja, ato që për shkak të dashurisë tyre u martuan me shqiptar, dhe në atë sistem çuditshëm ku mbjetonte fryma e luftës klasave, lufta e ftohtë mes kampeve ideologjike, u akuzuan dhe u dënuan si armike. Erdhëm këtu sot me një ekip mixt, gazetarësh, studiusish, një pjesë e komunitetit që ka vuajtur këtu, për të parë nga afër ambientet, për të biseduar me personelin këtu, një pjesë e cilëve kanë punuar në atë kohë, për të marrë disa kontakte me personelin tashmë të pensionuar, për të marrë impresionet e tyre, për të mësuar më shumë, për të ndjerë më pranë, vizituam ambientet, vizituam qilit, bëm disa biseda paraprake, u mirëpritem nga personeli i këtij burgu përmes drejtorit, dhe mendojmë që është një filesë për të filluar një bashkëpunim, të themi një dialog, se si dhe mund ta muzealizojmë një ditë historitë që kanë kaluar gratë e përndjekura politike këtu.
Morëm disa fakte dorës parë, ngarkuam emocione dhe po hedhim hapat e para të ndërtimit një projekti të mirë bashkëpunim me komunitetin e hulumtuesve. Ka shumë për të thënë edhe shumë për të analizuar e për të mbërritur në konkluzione. Për kryetaren e autoritetit të dosjeve zonjën Sula, kjo vizitë është një përpjekje domosdoshme për të kërkuar, për të dokumentuar të vërtetën, si dhe për të thënë me vërtetësi historinë e persekucionit e vuajtjeve në diktaturë.